저거 자기 어디 자기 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 저거 막에 어디 따가고 서 나오는 뭐 에이 에이 Ku është bre? Mos ja kom shoh nonën po e qëtina. T'ja s'beshet vërë të pirë të. Po vallai vet më ka shoh. La la. Rën kuft. Rën kuft, a momin rën. Ma ke shoh nonën 100 herë. Edhe ke dhjetë më rre me stupt. La la. Po e rën kuft së të gjithë ditën, ha? Pse bre dhe si ja ke shoh aqamic nonën? Pse që është gjëna bre? Po, la qaj vet. Po rën more kyet dhe pse sone nuk flish në kurë me shokto. Po pse pra i shkreti po derë lot krokodili? Po qka di more unë pse po konë ky? Po vete ti. Po pse bre birë po derë lot badihava? Ma ka shëlleti nonën. Lec! Kë po thotë si ja ke shoh nonën? Po i pasha zotin jo. Vallai po, ma ka shoh nonën. Se ka dhjetë më ma bo një vlo, a më ma mor hisën, la la la. Po a budall jem unë me shokit a mokuna. Po a penin ti qka po thet ajo? Ma ke shoh, valla, ma ke shoh ti vetë, unë. Po nuk ta kom shoh more. Nuk ta kom shoh more unë ty nonën, edhe nuk ta shoj nonën ty prinat më dola, more vesh. E pse lezi nuk ma shoh mu nonën? Po ku shohet para e flist, e mu shumue, po ti mu shumue, ma hollën kohër e bën, Kosovën, Evropën, po ku shohet para e flist, para e flist. Po ma shoh fare leti. Nuk ta shoj se ku shohet, Ma, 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 po në sytra, po ku shohet kjo, ma fare e flist. E që më, që qeni me qenë. Ta humë drejtë fare, ta humë drejtë fare në flist, ta humë.